21 piros vet. Este amro 22 manga. Ema amro jazna kein, bus bizan 22 manga. Le brutu ne human le ish boin. Iter yani kazla malo na boin ana man chay khwar nush be kof point haz man ked amro bikin. Iter pishan tan em amro. Ekam jar se khwar na kan tan pishan em ta ese dek mchi drus kdua. Okay, le ray binum mrishki sur kurdo toa. Ja ama shi sel brinja kea. Ja lera gosh na zamo chili akat. Inja fasolia. Inja ama shan khaysia. Inja daikum lera meze ke cha kurdoa. Tirbam shewe cha kurdoa. Ah, chao meze ke cha kurdoa. زور جوانا منش تازه لعیش هاتو ما توی تر بایه یارم تیم نیاون امرو بز امرو جاو که زور زور خوش آیت همون کسی لدره گرم لدره و سکانش من لدره شتا برژن خواهد نبرژن یا ایت دوایی که خواهد نشتک من دانا شان تانه Okay, jste zvládka čárka, jméno Omea. Jdeme za čárku, pojď dobře. سروه داولیه برود نکم که ام بلوگ زور زور کرد بو بس شدگی زور نخوش رو یاو استا ایتر یعنی جوم نما و تاقتم نیه بلوگ بکم بس بکرتی بوتان باس کم اسا چی بوا ام رول ایچ بوم اینجا رک پیجوی بموا یکی اگلا انی کلوه اجینو من لگل یعنی ایش کم بخوا نازم امشتانه بکرتی نوی چیه بس نو انو خوش یکی هیا که و اکا جاری وایا نازم بخوا نازم نوی چه بس همون یعنی الرزه توا اینجا جاری وایا هنه هم بو نادرت ایتر یعنی بو همو کسی فرقی هیا که اون خوشیان هیا بس بو ام یعنی نرمال نیه که او نزور هی بیت دونشو چوار جار هی بو بشوا اینجا ام رو کمل لعیش بوم دو جار هی بو جدوی که لیش هات مودی سان سه جاری تر اوشته ها بو یعنی اوشته که رو آیات که واکه هنسوش نیت هم یعنی بلرزت
Në gjari uaj ka hëna se janë bu nadire, a mu dhe mu qajnë shinshi në bedle bëri oksigen na që bo meshk janë, janë i zorë zorë këtëre, o vëno është ta na. Në gjamën o du sal leve ishe këm esta, janë i zorë zorë në zi këm lani këllë gëllë, këllë leve e zhinë. Janë i hamur o zhegë më në gëllë anë, më lëbëri hamur o zhegë ishe këm. I tërë janë i zorë zorë në akoshe këm është të ruja, në gjamë amro kë abu e brosh me të orejqë, heq hazëm në akër brom, heq hazëm në akër bëmë malë, o lëbëri amë bini që në ekipë në akoshe këm në roshtëm. Lëbëri më në anë më zorë këshëve, janë i anë ishë më në janë zorë këshëve, u kutëm janë i hamur o zhegë leve më në. I tërë zorë zorë në akoshe këm abu e bëhat me të o bës janë i abe e bitë këm o këm o ishe kë e këm, bës në zamë më në zorë. Në zorë insani të rëmë koshëve, i tërka që të gjua rruba janë ishe këshmë betë herë zorë zonë nakoshë, zorë biri janë, biri le e këmoa. I tërë duaj këmë roshtë bumë, duse gjari tërë hejbu bu, i tërë gjari kënë telefon janë kërtë bu, bo Khaskano shëdi tërë hatë bunë, i tërë le bërdëm anë i ka hatë bunë lë Khaskanoa, da ne ki tri ha bu bu, ka zorë, janë i gaurë bu, bëkho në zamë ushtë në uqia, bës lanë e lem të jem pëkën. Itër bërdu janë bo Khaskana, itër e sëllë Khaskanea, am shëllëve e betë, inëgja më në bëni, e u am bloga bin një këshëmeja, më një këshëmë bëni, hamur është ke ishe kam, le saat hështi bëni bo në shëllë, itër e gërë heshtë alëve e betë bëni, janë i lë Khaskana dëri në kanë, po këtë më në hamur është ke lëgëllë jabëm, leve, itër e u zorë basha. Lë bërëj u këtë më zonë a kësha, janë i këna të anëm e se lë gëllë jabëm lëve, bës janë i be birë këmë o këo ishe ke i këmë, janë i anë këzmi më njën, janë i ajlej më njën, bës në dhëm zorë zonë a kësha. I tërë janë bojë hatë më sërë, lë bërëj telefon janë bukër dhëm lë ishkë, janë i utë janë këmë në bëni lë gëllë jabëm, më gërë heshtë alë kësë kanë betë, janë i ka rëmë bo eve le gjati bo ish, i trebe kërë nushët hazër kam. I në gja le nao Khaskana sërë dhe gjaluaj, i trebe gjëllu shri të rëdani. Në gja bëjë të zë istrahat kam, le bërëj amroj ish më kërdoa. Ja, i trebe bëjë hatë më sëroa, gjo më nëma, zërë në kësh bu. Ja, le kërë o. Janë i amroj bëtë ma më vlogi të rishë kam le Snapchat ish, vështë më vlogë për kam bës. I tërë ka ushtë rruja gjomë hiqë në ma të zorë dhona këshbu, i tërë le Snapchat i zorë vlogëm në kërdua. Ja, bes ju adarëm a vlogët e më vëtëllë bu betë, dubare da ujle burë në këm ka zorë kurtë bu, inë gja ka lanë e zorë këshë në bu betë, bes gjari ua janë i naza i zhjanë që në betë naza një o rrëzë që i rrujet, na këshë janë i këtë naza një to që i e betë rrëzë këtër. Pës ja, jo adar më tëllë të ambu bet, agar hastan le bu, le birë të anë që subscribe kënu, të ambës abikishi bëne, i tërta gjari ki tërë, këtan legal.